E të dashur shikues, përshëndetje. Po takohemi në kuadër të 5 ditës Dita me ne, si çdo ditë tjetër, duke filluar nga ora 16:00. Sot është e premte dhe besoj që jeni të relaksuar, por edhe më të relaksuar do t'jeni gjatë vikendit. E unë kam përgjithur që pikresh këtë të premte të ndaj një temë mjaft interesante për gjithë ju që keni interes. Besoj dhe shpresoj që keni dëgjuar gjithë për garat me automjete, ku zakonisht pjesëmarrësia janë meshkujt, por nuk është që pjesëmarrësia vetëm meshkujt, pasi pjesëmarrëse të ndryshme ka dhe prej femnave dhe që na përfaqësojnë denjesisht edhe marrin çmime nga më të ndryshmit. E për të ditur më në detaje për gjithë këto gara, për gjithë ato aktivitete që i zhvillojnë dhe sidomos për suksesit e tyre, kam deri në ekranin që si të ftuar të parta kem zonin Julieta Topalli, zonë kjo e nderuar e cila së fundmi ka fituar vendin e tretë në kategorinë e femrave, dhe së dyti kam edhe Ermira Topalli, fituese garave të ndryshme, që për ndryshe janë Besë dhe Hall. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që keni gjithë kohën, keni marrë rrugën edhe keni ardhur sot, na keni ndërruar në studion tonë. Faleminderit. Si po ndjeni? Jeni të relaksuar? Ndoshta duken kështu si pak më serioze, po kur e dim edhe qëllimin edhe garat e ndryshme që i keni ndjek, besoj është në suksesin vete. Kthemi tek ju, zonja Luljeta. Më trego pak kur ka fillu kjo entuziazmi juaj, pasi e dim, duhet atë cekim që jeni të dyat pjestare të policisë Kosovës, ju me një përvoj dhe me një bagaj besoj bukur gjatë, po dhe Ermira tash si filestar dhe si pjestare e re policisë Kosovës, që besoj është edhe një ndjerë edhe më i madhe dhe i dy feshi ju kam sot në studio. Por ndalimi tek këto gara, besoj që gjithë shikuesit kanë interes me ditë këto gara, sepse besoj janë gara pak sa dhe të rrezikshme, interesante edhe një sport pak euforik, besoj. Kur keni filluar personalisht ju zonja Luljeta për medalje dhe tek Elmira? Për garë, kemi dalë me 23 në mujnë e 6 dhe këti viti, 2019. Ka qenë një garë, një konkurim shumë spontan. Po. Për dhe resa ishë me Elmira, duke bisedu e kemi pa në Facebook që është një loj një gara e veturave dhe kështu që aplikum, u pranum edhe mërë pjesë të dyjat ne. Të dyjat bashkë. Ishte knasi, në besë e halë të mirët pjesë në garë me atë mjetë. Mirë po, stresi, gjitha emocionet ishin do, edhe vazhdu me garë. Me 23-in mujnë e 6, unë kam fitu vendin e 3, kurse Ermira e ka fitu vendin e 2. Vendin e dytë, po. Ka qenë hera parë kërë të keni marrë pjesë? Hera parë që kena marrë pjesë në garë. Ka qenë diçka rastishme, po diçka e bukurë? E keni pritë që keni me i fitu këtë qmime? Po, pak a shumë po. Kishmi sigurin vetë vetën që imi vëzitëm shumë veqarë dhe kemi praktik bëshme në ato mjetë. Kështu që kena me besu që kena me marrë qmimin. Këthemi pak edhe të kemi mira. Më tërgo pak e ti inspirimin, besoj e ki gjithë prej halës. E lam që gara ti ke zhvillu, po dhe profesionin ta shë me ndohat njëtë si kurse hala, besi që një model bukur të mirë e ke marrë edhe prej halës. Natyrisht që inspirimin e ka marrë nga hala, ishte pak emocionu se atëherë fillimi garës, hira parë, por me gjithat mirë kena kalu. Edhe jeni ndohat kënaqët, besoj edhe me çmimin. Jemi ndohat kënaqëra. Po du me i ditë pak të detajet e garave, më tërgoni si jemi rëpretë ndoshta familja, shëqëria, që e thashtë edhe në hyrit e misionit që ndoshta është diqka e pa dëgjuar që me ushti pak edhe me meshkujt, pat ndo një loj konkurence, diqka gari, nëse mundi me më tërgu pak ato detajet pri ditës që keni shkuaj stresi, që keni marrë pjesë në gare dhe që shë zhvillua jo gara në përgjithsi. Gara ka qenë e organizuar prej Eurogomës, Prishtinë, Meselinë Prishtinë. Meselinë Prishtinë. Për herë parë në Ferizaj unë bajtë, si që kem datën edhe ma herët. Po. Edhe ka qenë emocionu se po, për kraje kena pasë si nga familja, nga shoqëria, nga kolegët, kështu që në kam donë në kraju, në kam donë për në vazhdu me të tje. Pjesën në gara 2 që mbajtë ishte në Gjilan? Në Gjilan. Mirë kena kaluat aty, ka qenë konkurencë, meshku edhe femna kanë qenë zbashku. Po. Për diri sa ne aplikum, në të mendu që do të slimi me mura.
Mirë. Besoj është pak mirë. Si një lloj problematike ndoshta sepse është edhe ajo tendenca e meshkujve që mua nuk duhet më kalu një femër. E kena pas për krojën për meshkujve jashtëzakonisht. E keni pas? Si kum prit, edhe prej garuze apo edhe prej garuze, edhe prej garuze e kemi pas. Qysh është zhvillu gara, e keni përzgjedhur automjetet, kush ja ka siguruar automjetet, ndoshta është besoj në mundësi e mirë që edhe me cik, pse jo. Aty është në konkurim, sicili aplikuesi, aplikan, do të me pas veturën me vete. Okej. Po nëse s'ka veturë dhe ka dëshirë me shku, më vjen shumë keq për atë persona që s'mund me arrit dëshirën me realizu me himin i garë, që të cilën e donë, e kanë gjen edhe nuk mundet me realizu. Mirë po, ne ja dulëm. Ja arretet po. Ja arretëm, ka qenë mirë, kriteret mira ka pas. Cëllat e mirë kanë që ndoshta ka pasur shumë kriterë për me hynë këto gara, apo thjesht ndoshta me i plëcu ato kriteret bazë? Kriteri parë që ka qenë është në mosha mbi 18 vjeçare. Mbi 18 vjeçare. Posedimi i patentës shoferit, po ashtu edhe posedimi i automjetit privat. Po më pas kanë qenë këto bazike, ndonjë kriter shtesë që më u dallu meshkujt prej femrave? Jo, nuk ka pasur diçka shtesë. Ndalim e tek ato detaje, ndoshta ai stresi kur e keni marrë veturën edhe vetë se keni fillu me garu. Për sa, ku keni po, cili ka qenë ndoshta ai destinacioni që keni pasë me shku, ajo shpejtësia ndoshta që keni pasë aty në këto gara, apo si ka qenë përgjithsi? Përgjithsi ka qenë mirë, pista u kam pak jo shumë e shkurt, po me gjithat ja kemi arritë që të mbrim në kohet saktum për të zënë vendet e para. Vendet e para. A keni mendu tash, ju ka inë qef kjo loj po, gare? Keni mendu po, nështë ta me marrë pjesë në gare të tjene? Të djelën e arshme, vazhdojnë gara në Ferisaj. Në ekskluzivit. Ashtë finale e fund vitit, po. Atë do të përzidhen vëzicat të cilët kanë zonë vende, për shemë, tri herë më parë, tri herë më parë, jo, vetëm në ato mjetët. A, vetëm në ato mjetët, ato po. Kanë drejt tash, aty del rezultate final, kush dhe në parë, dytin apo tretin. Edhe ajo garë është me stres të madhë. Me stres. Edhe jena të e fritë të djilën. Uroj që keni me fitu ndë një qëmim tjetër, jam shumë e sigur. Ermi, për du më të apo këtë piti personalisht ti. Nëse s'kishte me qenë hala, a kishe vendo se marë pjesin këto gara, a kishe pa nëzër shtatë gudzimin e duar që onë e mëj me marë pjesë edhe vetë, sepse besoj është një stimulim në vete kër e keni person pranë vetës që në bështet gjithmonë. Ndoshta kisha apliku, por prapë së prapë mëj të them që inspirimin e ka marë të gjithë nga hola. Edhe besoj ka qenë një shtysë shumë e marë. Kompost për krajën e holës. Ka pas shumë konkurencë, konkurenta ndryshëm në këto gara, jo vetëm këto gara pasi cike që edhe në gara të tjera, po ka pas shumë konkurencë? Po, ka konkurencë, ka. Femna keni qenë vetëm një dyja, po ka pas jo, edhe pjesëmarës të tjera? Jo, ka pas 7 pjesëmarës, në Gjilan ka marë pjesë, në Ferizaj ka qenë numri mbi 20, nuk jam e sigur sa, mbi 20 ka qenë. Konkurenca ka qenë e mjaftueshme për me arritë në qëtë. Edhe po. Plus është rritë numri ditë më shumë, po mi e shumë mirë prej gjinisë femnore që janë të avancu, janë të ditë që duhet me hecë për para, jo vëqë vurat, po edhe kratë, dhe mirë, është një plus i matë është për neve kosovare. Po, besojnë për gjithësi edhe sidomos për femnat, unë gjithmonë them që në gjithdo profesion, edhe në gjithdo lëmija, po në gjithdo sport, është mirë kur përfaqësohemi nga femnat, sepse besoj e ku do qoftë, ku do që jemi, e ngrisim zërin, si do qoftë edhe jo me sportin ju që e keni zhvillu ato, e keni ngrit zërin që pse jo edhe femnat edhe në këto sporte pak sa më të rrezikshme, sepse besoj ju ka ndonë ndoshta me u rreziku diçka ose ndonjë ngjesi dikun me pas, sepse ka mundësi që ka edhe rrezik. Ka pas. Këthemi pak edhe tek puna juaj, nuk mund dhe me pa e përmend pak edhe punën e juve të tanishme, po këthemi pak tek zonja Luleta. Si është të punar, si është të ishë police e në policinë e Kosovës, pjestare policisë Kosovës? One po flasë vetëm për vetë vetën. Po, ndalim është pas taj edhe të kemi mira. Është krenari të shërbesh popullit tanë. One e mburë me punën që e kam. Që sa vite u shtranë? One prej vitin 2000 kam fillu si policia e Kosovës. Edhe në bashkëtimësi dherë në pension, me ndaj. Besoj që po. Ashtë një punë shumë e mirë. Ma mirë se të shërbesh popullitan. Nuk ka. Nuk ka. Ashtë në besoj edhe krenari vete. Edhe krenari është, edhe me knaqësi, gjdo më në gjatë se veshë uniformën edhe shkëm punë edhe këtejna. Ashtë knaqësi me veshë uniformën. Si është një ditë e jotja, zonja Luleta, kur jenë në kuadrë të policisë Kosovës, gjorë, shërët, i ke ato detyrime që kemi i ba? Po, krejt, gjata.
Të ka pëlqy gjithmonë ky profesion? Gjithmonë, po, sonde. Sepse them, shty se besoj Ermire si e ti. Sepse kure kështë një imazh, një idol, një profesionit caktum, besoj që është një shtys shumë e madhe. Po për ty kush ka qenë shtys? Apo vetë vetë janë? Kom pas për kraje për prindit e, të ndjerë të i bushit, babaj. Ai më ka përkra gjithmonë, edhe më ka shty me qenë police, edhe pse me profesion jam juriste e diplomume. Edhe atë... Ndrem profesion. E ku ma rritë edhe atë qëllim, është knatësi për. Nëse pas disa vite është pyse, ma je pëndu që e këtë gjithë këtë profesion cila kështë që. Asë një herë së më pëndu. E mirë, thash që shtys shumë e madhe jotja është hala jote. Më të rego, kur ka qenaj momenti i caktum i vendosë shumërisë të andë që ke thanë, unë pëndu mu bo, Policë e Kosovës. Që nga fëmiria, kam po halën me uniform, më ka pëlqy uniforma, më ka pëlqy profesionin për gjithësi, ka qenë shumë mirë. Unë jam të ashtë nga generatat e fundit. Që kemi ditë mund... Që jam përzgjedhë, po. Besoj ka përku edhe mini 10 vjetorin e Policisë Kosovës, po. Tashtë që nga shtatori kemi dalë në teren, është mjaft emocionuse, të shërbesh qytetarve, të shojnë qytetarë që ti ke vullnet të punosh, të ndimosh, në rrasë nevoje, gjitha. Po, që shpo shkojnë përgjithë si tash këto fazat fillestare që janë, ki ndo një frikë, ndoshta, apo janë djenja ka që mirë që besoj e kanë mirë këpritë edhe familja dhe shëqënia. Që ka pëtojtë, cëllat e në të fjallit besoj kritë mira që e mira tash është policë? Naturisht fillimi ka pak stres, emocione që me pas kontakt me shumë qytetarë, me pas me një vetën që te je në ndimë qytetarëve, po prapë se prapë kam përkrojen, kam gjithmonë përkrajnë edhe mbështetjen e familjarëve. Po, unë gjithmonë them që sidomos këto profesionet që janë po aqë shajta janë edhe të rrezikshme dhe besoj që gjithë se cili që pranon me qenë pjesëtari Policisë Kosovës e merë një rrezik në vete. E ju më këtë thunë që djallin Astrat apo ndo një vajzë nuk po e qoj hajtë në Policinë e Kosovës sepse është një rrezik në vete. Ka pas ndo një prej familjarëve të që ka thonë, jo, të lutëm së pëdu me e tërku, apo tjeshtë gjithë kanë qenë pajtimit. Gjithë kanë qenë pajtimit që... Hala kryesore këto e ke pas. Po, natyresht. Unë besoj po e shijojmë shumë mirë edhe këtë bisedën, sidomos të garave dhe i cekëm pak edhe profesionit të juaja që jeni edhe tani edhe që e zhvillani. Ndalimi pak këthejmë edhe të garat e tjera. Cekë që keni me pas djelën, ka me pas edhe garat tjera, ndoshta që mundime me i cekë? Apo për momentin është garat e djelën? Për momentin vetëm gara me ato mjete, duke i falenderu e rogomen që ka bo një organizim edhe i ka fundet e femrat në gëllgar jashtë interesante. Edhe... Prit një edhe gara tjera, më rëndësi nuk keni me i gjdore edhe keni me stimulu sa më shumë. Absolut, në mirë edhe me një sport të volleyball, më rënda shërbimit policor, edhe atë sa herë ferizaj e kena zonë vetin e parë. Vendin e parë. Me gjitha garat që më rënda institucioneve në ferizaj, ja keni dalë bukur mirë. Ja keni dalë bukur mirë. Po përgjithsi sporti është diqka mirë edhe besu ja blinë me u promovu. Po. Për pos halës që ta me volejbolin, Ermira, mirët me të një sport tjetër apo jo? Para se të aplikojnë në polici, jam mirë me sportin e futbolit pak, handball pak. I pas ki gërshëtu sportet. Kam fillu në polici dhe kam pauzu pak. Ke pauzu pak. Diqka për me shtu besojim, kemi ardhë në fund bisedës edhe një bised besoj shumë e këndshme për mësë mjë marrë edhe korën basi keni marrë e rrugë për marrë direktu në studio. Besoj kemi foli, kemi cik pak për këto gara që keni marrë pjesë, unë juroj shumë sëksi se besoj që edhe në gara të arshme si do mos djelen, keni me nakrenu edhe me marrë dhe një qmim. Diqka për punë zunë e ljeta. Ato me marrë pjesë në garat të ndryshme. Cëllat të qohë? Në kërëj që gjithë femrat të marrën pjesë, pasi që është një eksperiencë mjaftë e bukur. Për me marrë pjesë? Gjithë një jemi mësu që betëm me shkujtë të shojmë në për gara në për televizionë, besoj që dhe të marrën shpirem edhe nga ndihë nëse arrin qimimet e para. E si do mos ku ka dhe familjare, si kur kemë bisida ju në sot me halën pjesë. Falendroj shumë Zonel Vljeta për bisedën e këndshme dhe që ishit prezente këtu në studio, ishte knatësi. Falendroj për juve. E të dashur shikues, këtë bisedë këndshme me Zonel Vljeta dhe bashkë me mbesën e sa Ermiren, e përfundoj me një blog marketingu, por mos u largoni këthemi pra në studio.